Ça ka, thot njoni. Po më dhem koka karit, vllai. A po vjen ma shëro pak? O që mund piko ma ashja, rob. Po ça thu më burr, janë bo të gjithë gangster. Bëjnë si gangstera të gjithë të hajnë karin. Gjithë tu ti mo këta qia motrën. Vitri, aman. I kalu paranoja që në mjes. Jo, jo, nuk kalova paranoja, po i ktheva përgjigje një motër qimit që mund të jetë tej vërdall. Këtej vërdall nga lagja ime duhet të jetë ky pidh ropshi. Ërë qifsha rop. Që e dhe knej vërdall nga lagja, ta qi motrën mes talliasit. Ta qi motrën ty, edhe atij rëpqimit që të ka fry e të ka dhënë zemër, thuj ta qifsha tanë gratë e fisit. A mirë, ty dhe atij motërqimit që të ka fry e të ka fol për mu. Ti qi rëp, thuj dhe atij. Motërqim. Pidh ropsha. Po jo, janë pidh motra, vinë këtu, bëjnë si pidha ropsha me komente, si, si të shkathët. Ja u qia të fisin të pidhjen. Hajde me adresë origjinale. Po ke bo, Leo Bishe, hajde dhe shive se ça të shame është boj. Po nuk ta shava gjithë fisin, ty, ty në sherr me gjithë fisin tat, ja, jam i gatshëm, jam i gatshëm që ty në sherr me një fis, t'ju them të gjithëve, ju qifsha, me ju sha publikisht me, edhe me ngju gjithë Shqipëria. A kupton? Jam i gatshëm me ju sha komplet si fis, vetëm hajde me adresë origjinale. Kaq kisha vllai. Jam shumë i gatshëm me me hap hasmëri me i fis. Me ju thënë gjithë fisit, ju qifsha gratë, ju qifsha dhe gocat. Tani ça t'ju them më unë, vari karin. Tu i sha dhe live, jo kështu me i sha skullçe. Në syrë, ta qifsha fisin. Edhe qifsha dhe krejt gocat e fisit. Tani ça lloj sharje me sha mo? Ça me thënë mo? Ça me thënë më? Ça me thënë më? Ça me ça ça? S'kam ça me thënë më. As jam hakari, rëp për rëp të gjallë. Jam gati me rëp shi me hap luft, me, me fise, jo lufta me rëp qira. Qi motrat unë, me i telefonat, ju ul në gjunjë dhe ma këtu. Qin ke më të fortin që ke që të mron, si dhe këtu. Po, kë ke, atë më sill mu, nuk du të merrem me ju legenat. Nuk zihem unë me legena, me legenave i, i lej. Unë du një gangster, që të bëj emër. Du emër, vllai, kam nevojë për emër. Du të hasi sharra në gozhdë. Nuk du unë të merrem me bythqira, të kem probleme me, me bythqira. Unë du... Po do është, po, po do të bëhesh i fort, bjeri më të fortit. S'ka, dy herë të gjush, Lutet gjithë Shqipëria pastaj. Kupton? Dy cop. Pap, të vinë të luten. Gjithë, aman, ku je? Kupton? Si është, si funksionon? Ti po, ti thotë, o kar, unë po mos të isha martu dhe isha njeriu më i rrezikshëm në Shqipëri. Unë që më shef ti këtu. Unë që dukem ty si vari kars. Unë dhe isha njeriu më i rrezikshëm në Shqipëri, mos të isha martu. Rëp shpije, nëse s'do isha njeriu më i, më, më i frikshmi në Shqipëri do isha. Ti po ti, thot njoni. O bisha, do me ardhë me e provu i herë. Ha? Hajde ti lej kalamajt rrugëve dhe ta shuj ça të kesh në shpi mren, ti shuj. Un, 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 un jam tip që s'kam dhe mëshirë, kjo është e keqja ndaj meje. Se unë s'kam, unë s'të fal. Unë s'kam me mu të kam fal. Për ça të kam falë, të qifsha rëp në pidh me mu, s'ka falje. Fal, ik falju Zotit. Falju Zotit kur të shkosh atje, ça me të falë, unë s'jam Zot unë. Ec, unë jam shejtan, nuk të fal unë. Unë të qi motrën në pidh, ec. S'ka falje me mu. Te mu nuk ekziston falja. Më fal, jo, po, po, kujt, po, po, s'ke kohë të thush më fal. Ma nis një adresë të vi. Në Allias o bishe. Ça adresë është doni ju? Më nis adresën. Ça adresë doni më? Në Allias, nisu dhe ta shofësh sa të vle lëkura. Ma nis lokacionin. Në Allias, më, ça lokacioni me të nis, më dha? E di tanë bota ku rri o shok. Në Allias më vdekshin te shpia këtu më ke. Kur doj kari dal poshtë. Hajde më thirr o kozak, kozak. Po s'dola, më vdek denarot, qofsha mo vari karsi. Ça du thonë, ore? O bisha, më njeh ti mua jo, ata që më njohin mua, e din që jam psikopat, o shoku, nuk, nuk puno mirë kjo radake, shtu, të kish puno kjo radake mirë, qija rob në pill. Ça du thonë, o bish, unë s'du veten time ndonjëherë, o vlla, a kupto veten time nuk e du ndonjëherë, them a qa shira, në t'ja fus një plum vetes në kokë. Qaq tip jam, ndonjëherë menoj dhe, edhe me vra veten, o kara, a kuptoni ju që ndonjëherë them t'ja qi rob në pill, t'ja fus dhe vetes në kokë, qaq psikopat jam, unë kur menoj me ja kput vetes time, juve tjerëve ju qi rob në pill, më dukeni si, si pleshta. E di si më dukni ju tjerë, kur menoj që m'ja fut vetes time, juve nuk ju qi fare, o rrota kari. Kam për të bo hatan unë shumë shpejt, po do ta shikoni hatan këtu në TikTok. Do jem lojtari më i fort. Unë do jem hatan TikTok, lojtari më i fort i TikToku do jem unë. Unë. Se si do jem, do jem. Po do ketë hatan TikTok, ja u garantoj më vdek motra. Për kokë të çunit. Është mëkat vetëvrasja. Normal që është mëkat, po unë po them ndonjëherë kur jam në depresion shumë të rëndë, e menoj ndonjëherë. Në t'ja fus vetes një t'ja qi rob në pill të bi rehat. Se mu ça kari. S'po them që do që e, e boj e burr, por ndonjëherë kur më ikën truni dhe e kam menu rob, mos me thënë vërtet, mos me thënë A kupton? E kam menu ndonjëherë, kam thënë qija rob t'ja fus një dy pluma vetes var karin bi rehat. Se mu ça kari. Vlla Kinge. Po jo burr, o vlla, unë jam çun i mirë, o burr, çun i urtë, çun shallet e mia më vdek motra. Po me rob shpije unë unë hunën time nuk ka pill motre që e ulër. Hunën mu nuk ka rob qim. Me rob shpije në qarkullim që ma ul hunën mu. Fare ja qi rob pill kushdo qoftë. Ku ka pill motra me mul more. Po ja qi rob me pi nja 2-3 birra ja shkërdhej rob në pillër. Ça të bëj kur jam me trutë e mia vari karinër. Që më dhimset familja, më dhimsen kalamajt, më dhimsen qia rob. Kam 500 alle. Po ja kisha qi motra që ti pi 3-4 birra, ja u qi rob në pill, s'menoj mo as për denaro, as për veten time, as për Denis, as për BI, as për asnjë, ça kam shpi. Ja fut 3-4 birra, po më vdek motra nuk shoh hiç, o burr. Po ku unë kur du me bë probleme iki, unë pa ne pi për ditë që mos të rri vetvetja, mos të rri i qetë. Çun i qetë unë kari, tu menu jo për lekët, jo për kari. A kupton? Po më vdekshin rob veç se më dhimbset familja, burr. Mos qetësohem, mre. Pa, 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 qetësohem. E çuna, bëjmë pak pozitiv. Na çat karin, u bo si gangster, rrët kari që me mje, se unë këshu, na shumë, bo se na rrujt e karin. Boll, boll, e dim gjithë, po, vllai, ke drejt. O ti, Genti, ke me 8 follow ti, o Gento, po ti, po. Po ika Gento, se më paske dhe mbiemër që i kemi kushëri. Iko Gento. Ik se paske këtë mbiemër se do të kisha sqaru edhe ty, po me këtë po ti, se ke nja 2-3 herë, ti që vjen ça karin. Apo iko bishe, ik se i kam miq këtë mbiemrin, edhe nuk du të filloj me këtë mbiemër. Apo ik, apo do të qi fare muhabetin pastaj. Se po na çan karin si shumë. Po na rrun karin. Do të marr dhe do të bëj që mos dalësh më në rrugë. Të njofi mirë. Kush karin je ti që më njeh mu mirë? Kush je ti? Me që më njihke mu. Më njeh ti mu kush je pra? Me që më njihke. Po kërkoke belan me zor ti, po s'ta përtoj shumë, s'ma ha kari shumë. Hajde herë, komento këtu se trukullojmë. Po them një dy tre herë ik me të mira ti bëke. Hajde herë. Pranoj, a, do ke fam. Igare byth shirë, dil jashtë. Do ke fam ti, igare kurv. A, do ke fam ti, byth shirë. Do ke fam ti. A. E që i kam këshuri atë mbiemër, pa do të kisha shplar me mbiemër dhe me emër. Legena muti, doni audiencë ju. Do këtu, më fut në live, thot. Që qa, qa më njef mirë, më njofësh mirë ti mu, të, të shurroj. Më njifke ti mu. Më njofësh mu këti, s'vje komento këtu, vje me adresë falso. Ja, ja, shi, shi. Do jetë robi jot. Më plasi kari s'është robi im. Kujt po ja kari? Sillet mirë, kar. Ë robi im. Po kujt po ja kari? Sillet mirë ose të iki si bythqir jashtë. Ë robi im, më rruhet kari. Robi im, po kujt po ja kari, sillu mirë se të qiva rob në pil, kushdo qoftë. Mirë. Mendorja trarala, igëre kar. Igëre, mendorja ime, o kar, unë të qi rob në pill. Po igëre, s'na rrujte karin që me mjesu, bëna nervoz. Pale ça thot beja ne me vete, ky s'qe kanë terezi, thot, me rob shpije plaka, pale ça meno plaka shkre, thot, ça ka çuni, edhe, më vdekshin rob, ça ka çuni, Ora 2 që Po pozitive ko s'pa më vaj po po. Tani dhe ne njerëz janë në mërzite në varit karë. Po filloj të kisha boj çik trup me i qifsha rëp në pjellë dhe kisha rraf rëp kët, dhe kisha rraf edhe instruktorin e palesës do kisha rraf të parin. Sa të isha fry çik trup, isha thënë ti je instruktori i palesës, po pip një barkas. Me rëp shpije. Ti je instruktori, po më plasi kari. Gyp barkas instruktora. S'jam as më ka bo zoti trup më. Rëp shpije, s'mi s'ti jep zoti të gjitha, po. Lek po, fam po, prit pak do ke dhe trup ti rrot kari. Ti s'po ma shu 60 kile do ma ke trup. Pa ne s'mi jep zoti trup, me rëp shpije. Se thot, meno zoti, thot, ky s'ma 60 kile varri karin, thot. Imagjinoj me qenë në një kali madh më vdekshin rëp. Nënë motrën se kisha rraf rëp kot, kot e kot. Jo po, ulu se të qiva rëp, jo, ulu se të qiva motrën pit. Kot e kot, kisha qenë në i trupi madh dhe kisha rraf rëp në rrugë kot. Pse kalove këtu? Jo, po më do kari, tek grush, barkas. Rëp kot do kisha rrafër. Ti jem trup, do dilsha në qarkullim, do rrifsha vetëm njerëz. Kot. Repezale, me rëp shpi. Unë kështu e s'mahem, 60 kile qia rëp s'mahem. Po me qenë 120 kile burrë. Tani ngjoni këtu. Era djersë kosë, o qifsha rëp në pjell. Nënë e motrë vetëm kur, shivet. Era trupit, më vdek familja në qoftë se unë vi në erë, erë, erë. I erë një time nuk e ditë ke marrë dhe erë, o qifsha motrën. Lahem si Cristiano Ronaldo, o pidh ropsh. Tre herë në ditë. Lahem unë, qifsha motrën. Ti s'beson, se ti je zhulc. Ti normal që nuk beson, se ti s'lahesh. Ti lahesh një herë në muj. Dhe normal që ti nuk e beson. Ja ky. Verselo, po pse i gju këto dhurata, bishe, se je tu gjujt lek. Na gjuj një dhuratë tamam, edhe ne të thena faleminderit. Po jo këto kardhiqet, unë nuk të shaj, se s'jam çun që të shaj. Po del një tip që të shaj nga robt. Unë s'e di vëlla. Ti jesh me foto, ti jesh me adresë, ti jesh shumë me të shajt, edhe me e kërku me të shaj tjetrin nga robt, nuk e di vëlla, se ça lloj robi je, po ti qofshe shoku, nuk e di. Për ty ti vazhdo gjuj, se unë s'kam se me të sha. Po Kaq debil, nuk ta pret pak truni, se e burr, i qifsha rob. Gjush lekë të çaj tjetri. Unë nuk të çaj, po të të çajnë tjerët. Ti vazhdo gjuj lekë, janë ato plasi kari mu. A kupton, unë lekë jam të marrë, më rrot kari mu se ça gjuti. Akoma s'ke gjujt? Po puna është pse e burr? Pse, të gjush lekë edhe me të çaj dikush, qia robt, është absurde. Ti tani menoje vetë, po bëu pak pjesë me mos rri toç kukle. Robt e motra lahem minimumi dy herë në ditë, pasha kokën e familjes. Më vdek, po nuk rrerë kara. Unë po them lahem dy herë në ditë. Lahem dy herë në ditë. Është si me qenë Cristiano Ronaldo, me rob shpije. Ja, do lahem shtash, iki të futem dush aty, oh, ha, ha, ai ujti i nxehtë. Ki Ermali, Ermal Bellanoca, Omega Lux. A e di që e kam vlla, fatlumin ajo? A e di? A, a, a e di ajo? Komento pak. Frigango, frigango. O, erdhi rej, erdhi mreti katrorit. Sa për informacion, erdhi rej, një nga pilotët më të çmenëm që kam hyp ndonjëherë. Ja ku e ke Rej Dogjani, me skafand, o Rej! Qa kena bo mro me Rejn, është një nga pilotat më të fortë që ka Alliasi. Jo Alliasi, po nënë e motër tanë Ballkani, se në Allias ka shumë pilota motora, me rob shpije. Alliasi është number one për pilota motorash, por Rej është number one in Ballkan për pilot më strateg. Pita ishim këtë tipi. Pasha kokën e familjes kam hyp dje me Rejin në motor. E kam udhë dhe histori, më vdekshin robt jam hedh nga motori. Jam hedh. O Sergio, nuk jam merr dot njeri atit për motor vllai, është crazy, crazy, është edhe pilot. Jo kot me hy, kot me bë si njësh. Flasim pilot o bish. Tomax, ngon parë gjithë rrugën. Tomax, Tomax, qia rëp. Tjerët se leun dot nga veni. Ja qi motrën gjithë rrugës Tomaxin. Është më i forti për pilot, më vdekta e motër. Un un po unë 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 un e kam frikë se është shumë shumë i çmenë më dak. Tomax, pa arë se s'ja di emrin në burrë. Si thuhet, Tomax. Tomax mër du t'i them se më çatët karin. Tomax. Du e bo Tomaxin qia rëp. Ti Max, ama varri karin to Max, ti Max. I soje shëbish, si ti, si o, i o shtova, si qitë rëp. I rrumullak. Gropa 08. Oj grop! Ku je, Carter, ku je? O çuna, po mos gjuni kështu patate, shë burr. Po na gjuni në i dhurat ta mama, burr. Që janë këto patate, varri karin. Me rab shish piloti më i fort më vdek motra, s'ka si re. Maria Mano, po ku ke hum, o Maria? O Maria, po ku ke humër? Erdhi ky hasmi im, po e pranovi, ky, ky është hasmi im, inshallah, e, e, e...